Pas një kafeje të ftohtë, koha për të folur për trupin, sepse sezoni verës nuk do vetëm freskin, do edhe pak kujdes më të madh. Ndoshta me këtë nuk bie dakord të ftuari që kam në studio, sepse kjo kujdes duhet të jetë nga janari në dhjetor, nga fillimi i vitit deri në fund, por ne njerëzit jo fort të kujdesshëm me trupin, të paktën në sezonin e verës mundohemi që të jemi të fokusohemi akoma dhe më shumë të kujdesi. Do të ndalemi tek biseda e parë tek arritjet e tij të fundit e gjithashtu tek një lidhje Skype ku do të lidhim me një vajzë e cila quhet Amanda, Amanda Ballabani. Ajo është tani më një influencer në fushën e fitnessit, sepse ka humbur shumë kilogram. Si ka humbur? Me dieta apo stili jetesës? Së pari ju prezentoj me Ledian Bardin. Faleminderit shumë që erdhe. Përshëndetje Katerina. Pas disa çmimeve, jo një, po dy më the. Po. Edhe një herë tjetër. Çmimet ishin mens fizik, fitness dhe classic bodybuilding. Po mirë, të dyja ti fitove në kompeticion? Po. Sa ishin gjithsej çmimet? Dy fitove ti? Jo, shumë mirë. Ka disa kategori, domethënë, unë mora pjesë tek këto të dyja, plus që futet dhe pesha dhe gjatësia, do më thënë... Pra ndahen në disa kategori, dhe ti fitove dy prej tyre për këtë vit, pas një pune përgatitore me çfarë kanë bërë në rrjetet sociale shumë të gjatë. Të gjatë, në kuptimin serioze dhe... Gjatë gjithë vitit, stërvitem gjatë gjithë vitit, zdiskutohet ushqimi, kontrollohet, por që këtë vit bëra një përjashtim që do të thotë, do më thënë, e arrita trupin gati për gara, do më dhe një kohë shumë shkurtër. Sa shkurtër? 6 javë. 6 javë? 6 javë. As 2 muaj gati? As 2 muaj. Gati një muaj në gjysë të më bje. Një punë jashtëzakonisht intensive, isha në limitet që e vendosa që do marë pjesë, te ky kompeticion, do më thonë, dhe që një punë e jashtëzakonshme. Tani ndryshimi që ti bëre ishte në kilogram, në perimetër, në muskulatur? Jo, gjithmonë, do më thonë, synimi është që të mbajmë sa më shumë muskulaturën, ma dje të arrisim masën muskulare dhe të bëhet shkarkimi ujrave dhe eliminimi e dhjamit. Kjo është gjithë synimi. Edhe sa ishe ti kur e vendose që të 6 javë para, pra? 6 javë, në momentin që jam peshuar, kam qenë diku të 89 kile dhe në 6 javë kam humbur avërsisht 90 kile. 10 kile për një muaj e gjysëm. Shumë. Do të thonë, këto 10 kile ishin shkarkimi ujrave dhe dhjami. Që të dilte muskulatura sa më e pasë. Do shumë kujdes kjo punë. Jesh zakonisht shumë. Se është çdo gjë e matur, me peshore, 7 deri në 8 vakte. 8 vakte. Gjithë ditës, stërvitje për ditë, kështu që kështu kur e thua 8 vakte, duket sikur, oh, po mirë, hak, nuk është të s'hap, po në fakt. Është, do më thënë, bëhet ullja e karbohidrate dhe normalisht trupi kërkon ushqim, kështu që duhet ta thyesh gati çdo 2 orë. Mirë, gara do këtë qënë e vështirë, sepse unë pash edhe konkurentët e tjerë të cilët po ashtu kanë punuar, zakonisht, nëse ti do kishe menduar më përpara që të merri pjesë në garë, sa ko do të duhet për ta bërë këtë transformim? Atëre, normalisht për përgatitjen në gara, do më thonë, duhet të paktën, po them, 8-6 muaj. Edhe e ketë kurur ti në një? Po, në një gjysë, një. Do më thonë, nuk e di, do më thonë, ju futa dhe i avura synim vetes që do ta kap se s'bën. Do më thonë, dhe kam bërë të pa mundurën. Sigurisht më kanë ndihmuar dhe 2-3 njerë miq shokët e mi, Armand Marko dhe Skert Pasha, që i përshëndes. Dhe po, i arritëm. Bravo. I arritëm. Shumë urime, sepse faleminderit. Gjithë sakrificë dhe ti tani e ke një qëllim të ndin, sepse je edhe personal trainer, kështu që të duhen këto arritje që të reflektohet e tërë puna jote dhe që ti mund ta bësh kaq shpejt transformimin e trupit. Gjithnjë me vëzhgimin tënd, sepse kushdo që do vitë ty, nuk është se do të thotë po bëj për një muaj si që e ti, se bën do të kur, po gjithsesi me shumë punë dhe me kujdesin tënd. Me shumë punë dhe kujdes çdo gjë arrihet, më beso për këtë. Kush e ka vullnetin dhe
synon ka objektivin në qovë se i futet e arrin. Është e pa diskutushme. Në gush, do jem dhe një qik më mirë po të vi. Do je shumë më mirë, po ti je shumë mirë. Faleminderit. Do shkojmë të lidhemi pak edhe me Amandën, ta kemi në bisedë, sepse do t'jemi të gjithë së bashku. Nuk e di, më konfirmon regjia, e kam besoj Amandën, ja ku është. Mirë më ngjesh. Mirë më ngjesh, Katerina, si je? Mirë, faleminderit. Ti si je? Mirë, faleminderit. Falenderoj për ftesën, edhe të kërkoj ndjesë që nuk mund të jem prezente për shkak të një problemi shëndetësor. Të shkuara dhe mos e vrit mendjen se teknologjia ka bërë një punë të shkëlqyer, mund të jemi bashkë edhe sikur të ishe në cepin tjetër të botës, ne prap do mund të flisnim. Ne duam ta dim pak historinë tënde. Tani ti je ndrruar në një influencuese, në një vajzë që inkurajon pra vajzat e tjera dhe motivon vajzat e tjera për të qenë në formë dhe sa më shëndetshëm ta zgjedhin atyre stilin e pra stilin e tyre të jetesës, po thoja. Duat më tregosh, sepse duat flasim për pjesën e dietave. Pra, ti ke humbur sa kilogram për të bërë këtë transformim të trupit? 21 kilogram për 3 muaj. Për 3 muaj vetëm. Tani unë kur ti thua ka shumë kilogram, unë them diet. Patjetër, të gjithë ose i shkon mendja për këto dieta drastike. Por që nuk duke qenë se shumë vite më përpara rrugtimi im për të dobësuar ka nisur shumë herët, këtu e para 10 vitesh, pikërisht me këto dieta drastike dhe asnjëherë nuk ka qenë rezultat pozitiv. Pse them se nuk ka qenë rezultat pozitiv? Duke qenë se të gjithë janë të prirur drejt një dobësimi sa më afatshkurtër dhe të dobësohen sa më shpejt jetë e mundur, nga ana tjetër trupit i eliminohen shumë ushqime të cilat ai i ka të nevojshme. Dhe unë kam qenë një ndër personat që kam provuar çdo dietë të mundshme dhe asnjëherë rezultati nuk ka qenë pozitiv. Kështu që vendosa që emra dietash që ke përdorur dhe ndonjë përshkrim të tyre nëse mundesh? Atë që asnjëherë nuk do t'i sugjeroja, dieta keto edhe dieta dukan. Janë dy dietat të pak keton keto, unë nuk e rekomandoj absolutisht fare. Të dha ndonjë pasojë në shëndet, prandaj edhe nuk e rekomandon? Pa tjetër që ka pasoja në shëndet, pasojat në deformimin e kockave. Oh, serioze. Dhe pashtu që trupin një riut ka nevoj për gjitha ushimet. Qoftë për brumrat, qoftë për ëmbëlsirat, për çfar do lloj gjëje të mundshme. Ne mjafton të zgjedhim sasinë e duhur për ta konsumuar ato. E kuptoj. Edhe, do të thënë, këto dy dieta ti mendon se duhen eliminuar dhe të mos praktikohen? Personalisht, nuk mund të them që të gjithë duhet veprojnë si unë, por të përton, nga eksperiencën me personale, nuk do t'i sugjeroja. Më qëndro në linjë, mos mu largo. Led, si më ndonë ti, qëfar edhe me vajzat apo djemë që vinë edhe konsultohen të ty si personal trainer, e rekomandon apo i thua jo dietave? Jo, do të njërë, nuk do të thoja dietë, po do të thoja një regjim ushqimor më tepër. Okay, se kam ndryshimes regjimit dhe dietës. Unë jam kundra këtyre dietave drastike, sepse do të thënë edhe njerëzit kanë, si që tha dhe vajzat, që kanë atë tendenca që e dua shpejt. E dua shpejt, por për ta bërë shpejt e bën, po ka dhe pasoja në shëndet, do të thënë, sepse duhet i shkarton trupit një gjendje, do të thënë që direkte, interpret ushqimin, kriprat, mineralet, se varet, kanë dzirë loje, loje dietash. Gjithë ideja është që mos kalohet në abuzime në ushqim dhe të hajmë ushqime të pastra, karbohidratet e pastra, proteine, ushqim proteinik. Këto, do më thonë, nuk ka ndonjë, po themi, shkencë që duhet bëjë. E mira është që të bëhet bashkë me një stërvitje, qoftë me vrap, qoftë me palesër, nuk është e thënë, dhe me thënë. Kështu që nuk e ditë, unë njerëzve i këshilloj, dhe me thënë vetëm këtë dhe me që të kenë kujdes, mund se te projnë, në një fundjavë mund të hajnë dhe një vakt, që themi cheat meal, një burger ose një pizza, në drek, jo vakt e darke, thjesht për qetësuar dhe pak mendjen, sepse kur i heq që po kthehet në stres, ajo duhet, ajo mollë e ndaluar në stres, domethënë, dhe thjesht sa për të qetësuar pak mendjen, po. Kështu që duhet bëjnë shumë kujdes me sheqernat, pijet me gaz, diskutohet alkooli. Do të thonë
të gjitha këto gjërat. Duhet... Do kthejmë pak të Amanda, më falë, do kthejmë pak të Amanda, sepse duhet a njohë pak më shumë historinë e saj. Amanda, pas dietave, peqë nuk kanë rezultat. Pa. Si vendose më pas të ndryshosh, si ishte ky vendim, kush ishte ai që të orientoj, ose ajo që të orientoj, apo ishte vetja jote dhe vendosmëria jote? Vendosmëria ime apo vullnetim është kryesore, por patjetër duke qenë se unë kam pasur informacionet e duhura qoftë për ushqimet e shëndetshme, mënyra se si ti konsumon, apo dhe për aktivitetin fizik, është trajneri im që më ka udhëzuar dhe më ka këshilluar në çdo proces. Ervin Avdiu, që unë dua shumë ta përshëndes, ka qenë një ndër trajnerët që mua më kanë mbështetur gjatë gjithë kohës dhe më ka sugjeruar për gjëra që unë duhet që të kryeja. Pse nuk them për dietat që janë të që nuk duan bërë. Duke qenë se unë kisha vepruar vetëm përpara, njeriu niset nga eksperiencat personale, mendoj. Në momentin që eksperienca ime personale nuk kishte rezultuar ashtu siç duhej, mendova që të ktheja ushqimin si stil të jetesës. Pra, zgjodha të konsumoj çfarë do lloj ushqimi të mundshëm, në sasinë e duhur dhe në përgatitjen e duhur. Po ashtu dhe aktiviteti fizik, unë kam gjetur që të ushtroj CrossFit, është një stërvitje intensive që mua më ka rezultuar goxha pozitiva. Tani, zgjodhe ushtrimin e duhur, më falë, ushqimin e duhur dhe sasinë e duhur. Na i trego pak se cilat janë? Perimet, frutat, të gjitha ushqimet që ne i konsumojmë, qoftë edhe brumin, patjetër që unë e konsumoja edhe një fetë bukë, nuk mund të ndaloja veten apo ta privoja qoftë edhe nga ushqimet që neve na nxisin kënaqësinë, siç e tha djali që ndikon edhe në mendjen tonë. Çfarë do lloj ushqimi të mundshëm? Nuk mund të përmend një sepse i kanë konsumuar të gjitha. E qartë. Dhe çuditërisht, pasi i ke konsumuar të gjitha, aty ka ndodhur ndryshimi që në 3 muaj ti të bësh heqësh 20 kg. Patjetër, e di pse e them këto? E them këto për shkak se, okay, është e vërtetë që ne mund të sugjerojmë, meqense njerëzit duan të bien sa më shpejt, mund të themi që keni këtë dietën dhe përdorni për 3 muaj dhe ju dorëzoni 20 kg. Por mbas 3 muajve secili nga ne do t'i kthehet rutinës që ka pasur gjithmonë. Dhe patjetër që ato kilet do merren përsëri dhe dy fish. Prandaj ne sugjerojmë që të konsumojnë çfarë lloj ushqimi në sasinë e duhur. Ka shumë në fakt edhe teori të tipit edhe në praktik pa tjetër që ka njerës që besojnë edhe të to qajrat çudibërës, për zirje çudibërëse. Kem shumë interesante, se unë kam qënë një ndërto që çfarë nuk kam përdoru, çfarë nuk kam blerë, qoftë brenda Shqipërisë, por dhe jashtë Shqipërisë. Ato janë thjesht mashtrime marketingu që se cili bën për të përfituar, për përfitim ekonomik, asë që tjetër. Do pësosh me qaj? nuk di të të them, do më thëmë. Ti se ke pyrë nësë një herë një qaj do pësues? Jo, për shumë për të përfishëm të kilograma? Nuk jam marrë. Nuk kam pas problem ndo njëherë me peshen që të them, por që... Në të kësaj heqjes që bërë ekstreme, ishte një gjë e veçantë që ti bërë apo vetëm me ushqimin luajte? Jo, vetëm me ushqimin, sasin... Edhe stërvitje, naturisht. Stërvitje, pa diskutim, do më thënë, si esh me sasin, me gramatur strikte, ushqimet ishin pa krip. As një pik krip? As një pik krip. E haron këtë detaj, do më thënë, që shumë rëndësishë. Dhe unë personalisht, në qovë se miqët e mi që merën me këtë sport, do më thënë, e kam të ëmblat, në basi mbarojnë garë, do më thënë, unë nuk e kam të ëmblat, e kam të kripurat, duhet të hadi qka të kripur. Po, ushqimet pa krip, as frutat, nuk konsumohen, flasë gjithmonë për përgatitjen për gara, jo në një regjim ushqimor për dopsim thjesht të njerëzve normale. Nuk puqen këto dy gjëra në këtë pikë, pra thjesht për heqjen e kilogramëve, se ti në gara ti bën heqje ekstreme të dhjamit edhe të ujit, pra eliminon, e zeron, thuajse. Po, dëgjo, mos harrojmë do më thënë, sepse duhen në këtë rast, në rastin tim do më thënë për garat, merën dhe suplemente shtesa, do më thënë vitaminat, zinku, magnezi, vitaminat C, D, do më thënë që normalisht duhet, sepse duhet pa tjetër, sepse rezikon kolapsin gjatë servitis. Kështu që duhet pa tjetër. Pa krip, pa fruta. Shqeqer jo, jo. Shqeqer jo, jo.
ushqimet të zjera ose në fur, këto in. Dhën, është gjithë shka në mëndje, do dhën e stakon. Veti përgatit e këto të dvaktet? Ja, vet, ja. Vetëm gjesim bëja vet. E shkret ato... ajo që të kanë është piti, të dvaktet, nuk di të më. Ajo që bëja unë vet, do më dhën, ishtë një thjesht ato 6 kokra vez të zjera në mëngjes. A, i e lodhur besoj për të zjerë. I bënd ajo, zjerë. Shumë të nash. Amanda, i e këthyrë gjithashtu në një influencer, thënë në Shqip motivuese, dhe të ishte më sakta, themi Shqip. Për vajzat, vajzat e reja të cilat janë, do shta moshatarët tua, që kanë hasur, po të njëtat vështirësi. Si po shkon, a shikon që ka shumë vajzat që po përjetojnë të njëtën historisi ty? Pa tjetër, ka shumë. Ka marrë shumë mesazhe që nga momenti i parë që vendosa ta kthej profilin tim për të motivuar të gjithë njerëzit që e kanë të nevojshme. Dhe shoh që gjë e parë që thon është unë nuk mundem ta bëj. Unë e kam parë dhe më përpara, por nuk e bëj dot. Dhe ajo çfarë dua t'i them të gjithave dhe çfarë kam bërë, unë kam krijuar grupe me vajza, jo për të sugjeruar dhe jo për të qenë një personal trainer sepse nuk jam. Dhe asë dietologa, nuk mund të orientoj do në dy gjyre që unë kam profesionin e dur, por të pasë dëshiroj të mbajtë motivuara që ato mos heshin asë njëherë dorë nga qëllimi që kam. E kuptoj. Si funksionon tani, çfarë ndodh në këto takime motivimi, sepse jam shumë kurioze, pra ti, le temi punon me këtë mindsetin, me këtë vendosje në trullet, ta themi Shqip, që duhet bërë kështu, do bëj, sepse faktikisht është forca e vetvetes, është vullnetja, është ne nisëm bisedën në fakt, që prej këtyre fjalëve nisëm bisedën. Unë i them vetëm një gjë, që nuk e një pse të më pyesni mua si a dole ti, po si të bëhem unë si ty, sepse unë nuk kam asgjë më shumë se ato dhe nuk kemi të gjithë ne që kemi një histori suksesi, kemi qënë si ato, thjesht kemi marrë ne dhe për të ndryshuar, asgjë tjetër. Nëse ka mundur unë apo djali që është në studio, mundet çdo person tjetër që vërtet e dëshiron atë gjë. Të falenderoj shumë që ndave historinë të ndë me ne. Falenderoj të ishim bashkë, të përshëndes. Ishte Amanda Ballabani, e cila ka transformuar veten e saj në vetëm 3 muaj, ka humbur 20 kg dhe tani e ka kthyer këtë, le të themi, këtë histori të saj në histori frymëzimi dhe motivimi edhe për persona të tjerë, duke shmangur dieta. Dhe më mbeti në mendje, dieta keto kishte ndikuar deri te kockat e saj, te shtrembrimi i kockave. Pra mund të shkojnë gjërat për keq nëse ne mbajmë dieta ekstreme. Patjetër. Pas garës, më duket se kishte ngrënë pica. Menun pas gare kisha bërë këtu edhe në momentin që fillova dhe shkova me qunat e pizzeria ku shkoj zakonisht do me thënë kisha kohë që e përpunoja i thash dua këtë ju të tjertë merë një qatë doni do me thënë dhe dua të them diçka në bas gares do me thënë bëra një total pushim dhe në stërvitje dhe po haja gjdo gjëtë mundshme që dhe ato 10 kile që i hoqa për 6 javë, i mora për 6 ditë. Ah, ok. Do më thënë, duat them që sa kolaj i merë, po sa e vështirë dhe sa do vuash për të arritur aty ku do, do më thënë. Që gjithmonë është, ushqimi është baza. Ama në super formje, mos kërko që ti esh për trup garash 365 ditë vitit. Nuk më pëlqen trup garash, mua më pëlqen kështu si që jam, do më thëmë. Por që gara e kërkon në atë mënyrë. Më merë për sipër. Pa tjetër. Të më transformosh. Pa tjetër, dëshirë të kesh vetëm ajde. Kjo është, pra dëshira dhe vullneti në fund të së gjithës dhe të kërkojmë të ushqemi shëndetshëm, të kemi një stil jetese të shëndetshme. Shumë faleminderit që erdhe. Faleminderit ty. Shumë suksese dhe urime përfitoret. Faleminderit. Ishim me dy miqtan sot, ishim me Amandën dhe me Ledjani në studio, ne do të shkëputemi, kemi mbritur në fund të rrezë dielli edhe për ditën e sotme. Shpresoj të jeni kënaqur. Shihemi nesër sërish bashkë.